Nga Fieri, sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani, akuzoi sërish mazhorancën për qeverisje përmes një modeli mashtrimi. Ristani renditi investimet që sipas janë meritë Partisë Demokratike, duke kritikuar shtetin policor dhe të dhunës që ai tha është krijuar nga qeveria aktuale. Më herët në 24 vjetorin e themelimit të Partisë Demokratike Berat, Ristani akuzoi kryeministrin për mbështetje të bandave kriminale që kërcënojnë opozitën. Rama është absolutisht pjesë e bandave kriminale dhe në mbështetjen e tij bandat kriminale po lulëzojnë sot në Shqipëri. Dhe bandat kriminale kanë arritur deri aty sa të kërcënojnë dhe opozitën. Dhe për këtë sigurisht përgjegjësinë ka absolutisht vetëm Edi Rama. Sa kaq, 24 vjetori i krijimit të partisë më të madhe opozitare është festuar edhe në Pogradec, në qytetin juglindor. Nën kryetari i Demokratëve Mont Spaho vlersoi se qeveria Rama është e lidhur me krimin dhe nuk ka mbajtur asnjë premtim. Ky koalicion, megjithse ka pasur marrëveshje me Partinë Demokratike për të respektuar njësër ligjesh për cilët kemi rënë dakord, sikurse keni qenë dëshmitar, të parën gjë që bëri prishi marrëveshjet, shkeli vendimet e gjykatës kushtetuese dhe kushtetutë në përgjithësi.